Шкода, та ні! Unë do të bëm një trajner Pokemonish. Kjo është një sfide vështirë. Mjaft e vështirë për të sfiduar babain tim. Përdor fuqinë e fluskave! Shumë mirë! Ai djali ishte sfidues i vështirë, por kur gjërat janë seriozisht, janë seriozisht. Pyes veten nëse ai mund ta mposh babain tim. Më vjen keq, por sa po shkova atje. Eja tani, le të shkojmë. I Rory Ace! Oh! Unë do të jem kampion. Pra Eja, le të dy luftojnë. E po, a nuk i pak sa jashtë? Rezë fluskash! Çfar? Bëja! A mbarove tani? Me të vërtet, mendo se mund të aposhësh grupin galaktik? Vazhdo ndërëmër, kalamaf. Ju nuk do të shpëtoni me kaq. Ndoshta nuk do t'jem kur i denjë për të mposhtur timat. Hey, prit një sekund. Hey, mos e nisni festën pa mua. A mos valja e djaloshi i cili u largua duke qarë? A mendon se je i fortën? Un jam këtu për një hakmarrje. Prerja Arsirës! Shko tani e mpollon! Ti ke avancuar tepër. Shko! Bete e bukur. Tani më kem poshtur. Kush e ka radhën më pas? Djalim.